Se u bon të më shkollë të mesme e kënina, u shifke puna si neve shkavi, na shkavi e urrim, edhe do ta urrim gjithmonë, edhe ma mirë mi thonë shka se sa sërb. Për çfarë arsye? Po ta tregoj një arsye, kish Vučići e kishte dekoru pse ka thonë me i mi shqiptarët një shka. E ka dekoru edhe i ka ofru vendet punës. Tash ti ne, do më thonë, e ledhatojmë. S'ka nevojë me ledhatu, na jena në vend tonë. 81-shën fillun demonstratat. Fillun demonstratat, këto në Hanë të Elezit, nuk ka pas shumë në Kaçanik, do më thonë anën në Prishtinë, Ferizaj, në tonë, aktivitete si kem nalë kur, 83-shën, pa të nalë policia në Lesan. Milicia, atëherë, milicia, se që është e janë konë. Pse, tha, ti veshësh kuqezi? Kisha një maicë, si sot më kujtohet, o konë, ble, kam telefon këto ne, o konën e Minduraku i prodhoj ke me shqiponi me ill. Për shka, tha, thash, po, thash, kjo jona është, e juja, po, drejtë me, dhe filloi dhunë atëherë ato. Ato nuk kishin një ide, si u folke kush. Ato leje. Ato dije se më konë ajo është kombi tjetër komb, kjo më sllav. Po, i të shka me batin e tonëve, thim të tonë. Çka e ba, tha këta tonë. U detyrova drejt me thonë do fjalë, me ja thonë do fjalë jo të hesh me për mu. Thash ka pe e ba në këtë sorë. Dhe unë ta shava me sorën me kita. A po kuptoni, shava unë, thash ti pe me më thonë mu, a nuk e di se që është kjo? Thash, a, thash, e kom dit, thash, si e bashkëpunëtori i këtij, na thash, më bashkë që ka qenë, thash, se kom dit. Gjatë asaj periudhe, ai tregon se ishte i kërkuar vazhdimisht nga policia serbe. Dhe si të erdha në shtëpi, taman kum hi mrejna, taman di polic. Se që ishim këshin për cilë, Zoti e din. Taman kum hi mrejna, rap. Bile na unë me ti pas shpirt ishte të në si në gjumë ashtu pak. Konë që atë kanë 2 ora. Po i thot ati vlavit, Ibrahimit, djes pas. Tha, u Murati këto, tha, po. E tu i mrejna, tha, ik, tha, për drita jo, tha, pse me ik mre? Tha, po, tha, se tha, shoh, atë, që ata, thash, shka e kum bo, thash, jam krenar, jam i knash, thash, se e di unë, thash, shka kum hjek, thash. Veç unë shpirti jam e di. Edhe, tha, vetëm le të njoftimin, tha, edhe të shojmë. Jo, thash, ani e di. Ato janë konë të dytë, njoni koni këtu, njoni që të i gatë. Shkova ati në Lezan.